Ministra e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale Ugerta Manastirliu inspektoi paraditën e sotme me aeroportin Nën Tereza për të parë nga afër masat e marra për parandalimin e deportimit të koronavirusit në vendin tonë. Gjatë 24 orëve të fundit janë kontrolluar në aeroportin e Rinasit 17 pasagjerë shqiptarë dhe të huaj, të cilët kanë udhëtuar nga Pekini dhe Shanghai drejt Tiranës nëpërmjet aeroporteve të tjera. Por gjithashtu aeroporti ka pikën shëndetësore që ne do ta vizitojmë tani. Dhe gjithashtu disponon edhe zonat, pikërisht zonat e koridoreve shëndetësore, ku nëse do të ketë në një rast nevojshëm, mundet pra të ketë një box sanitar dhe të jemi në respekt të plot të protokolleve ndërkombëtare në rastet kur nuk ketë një dyshim apo një suspekt të mundshëm të virusit të ri koronavirus. Ndaj, ajo të shfarë dhe doja që të shihja tani është informacioni që ne japim, mund të shpegosh dhe? Atere, si që se fleksion dhe ju zonë ministrit, në basë të udhëzimeve tuaj dhe të standardeve të OBSH-s, ka filluar dhe procedura për informimin e pasagjerëve këtu në terminal. Këtu kemi një informacion i cili ju drejtohet pasagjerëve. Pra, në rast se këta persona vinë nga vende të suspektuar, pra në vende ku mendohet që është virusi, koronavirusi, atëherë ata janë të lutur të informojnë njësin kufitar të inspektimit shëndetësor. Pra dhe në rast se ata i kanë kaluar detektimin nga struktura shëndetësore në Stamboll, në Rom, qoftë edhe këtu, atëherë qytetarët duhet të bëjnë të ndërgjeshëm që të informojnë vetë për ta. Pra kjo është një informacion që qytetarët e hasin në momentin e parë apo pasagjerët e hasin në momentin e parë që aksesojnë pikat e kalimit kufitar, ndërkohë që duhet theksuar që Instituti i Shëndetit Publik, Inspektorati ka marrë masat për trajnimin e personave të cilët janë në pritje të pasagjerëve, të cilët identifikojnë rastet apo relatojnë rastet direkt tek mjekët e inspektoratit shtetëror shëndetësor apo në rastet e kuptimeve për pjesën e zbatimit të protokollit me epidemiologët e iniciativa vendore. Pra kemi tashmë një zinxhir i cili funksionon dhe në kohë reale informon Inspektorati Shtetëror Shëndetësor, operatorët e kujdesit shëndetësor, Institutin e Shëndetit Publik në mënyrë që të gjithë të jenë të informuar dhe më pas të ndiqen ato protokolle që janë të përcaktuara në këtë moment.